Vetëm pak dit për para se gjukata kushtetuese të marrë në shqyrtim ligjin për studentët e mjekësis që i deturon ata të punojnë disa vita aty ku i cakton sistemi pas diplomimit, kita së labanda antari bordit të akreditimit të institucionëve të arsimit e lartë, del këra studentëve. Gjëtë një interviste për Euro News Albania, Salabanda pohon se ky ligjik pundër nga studentët duhet reguluar. Më mendoj që ligjit që ka ta qeveria duhet të përmirsohet në mënyrë të dukshme. Nuk mund të ndryshojnë regullat e lojës në mes të lojës. Studentët duhet të adinin që në fillim se qa do bënin. Këta studentë që po putin të ashti e se ku do shkojnë. Dhe ndofta duhet të bëhet më te për pedagogji me studentët të kryojnë kushte më të mina studentët për punuar atje. Për i kushtëve të punës në spitalet dhe poliklinikat e retheve si pas është një kërkes normale e studentëve kushtet e punës ata i, i kritikojnë shumë. Kushtet e punës janë në ato zona dhe thonë që nuk kemi mjetet e dura për të përbaluar emergjentas ose për të përgjigjur kërkesave të shërbimit shëndesorë. Dhe kjo përmendimin ti mërshin nga tema që duhet të regulohet. Në gjukimin e ti duhet punuar më shumë me kurikulet në Universitetin e Mjekësis për të përgatitur mjek human. Një nga problemet e mdaj që ka sistemi i mësimëndënjes në Shqipërish që nuk kryon mjek me bazë umane. Nuk i formon në këta aspekt. Dhe unë mendoj që është e domozdoshme që të formon në këta aspekt, si që po bëjnë praktikat e ndryshme europiane të pregatites, jo vetëm të mjekve, por të mjekve umane. Në 21 vjetor, gjukat e kushtetua se do të njësë shqyrtimi e ankimimi të studentve për ligjin që unë ban peng diplomat dheri në përmbushje të viteve të punës në spitalet e retheve ku sistemi i cakton. Nuk undërshtim të këti ligji, studentët kanë bërë njësër protestash dhe bojkutuan mësimin për një periut koha.